Prej gati një viti, familja Boci në fushmamurras të Kurbinit nuk ka një çatim mbi kokë. Banesa tyre u dëmtua që nga tërmeti I shtatorit të vitit të shkuar, duke u bërë pabanueshme. Në këtë situatë, gjashtëanëtarët e kësaj familje janë vendosur në një garazh në kushta s'pak të përshtatshme. Krye familjari invalid thot se banesa ti është vlerësuar në nivelin më të ulët edhe pse ka pësuar dëmtime të shumta duke akuzuar instancat vendore e qëndrore pra në shkallim të problemit të ti. Banesa ma dëmtuar në tërmet 107 bilis, shenjët e para. Unë flenjë jashtë 27 në nërë e mësëtët flenjë të. Komisioni e ka qitë të banushme shpinë. Shpia faktike është original si që ka qenë me prashtim që kam hitë dyre dritare, vetë mos më kalbën nga shpiju. Kam bërë kërkes 2-3 herë nga tërmetit tjera, që e kam plesë komplet shpin, kam bërë 2-3 herë, kam taku 2 herë kërëtare në vetë. Dhe më ka thënë të vi personalisht të shpë, nuk erdi. Jam në pikin e halët, invalid, pa shpi me kërë, gjallën e kam kemeku, që nuk ka pa vaki në herë, komi shqiptar të rejë dhanër e kemeku, pse nuk ka ku të rejë këtu. Kam kërku qadër, kam kërku nima, nuk ma përgjith njëri I fare. Inxinjerët privatisht, I kam marrë, inxinjerët e shtetit, që I ka që shtetit kanë ardhë, dhe kënësën është pa banushme, por pa dokument. Familia Boci kërkon vlerësim real të banesës, pasi me të ardhurat e veta kanë të pamundur ndërtimin e saj. Unë kërkoj që të vije vetë një grup I shtetit e gazetarë, të shofin në qofë se më të konë gjanë, mirë në të konë të më thonë nuk jenë në shtetën shqiptarë, të më gjanë rrugën ku të hikë. Në situatë të ngjashme janë shumë familje në bashkinë e Kurbinit, e cila është një ndër zonat më të prekura nga tërmeti.